Qa do të nikon të për Mitrovicën e jugu dhe qëtëtarët, hapja e urës qëndrore të Ibret, për cëndë për diskutuar të arsë fundi? Ura Ibret edhe hapja urës të Ibret është bo temë merën cëshme, besoj e prej muajit korek e këndej, për uren e Ibret edhe për lumin Ibret për qytetin e Mitrovicës, unë besoj që nuk ko shqiptar, për shkak që është duke u bot teme dhe duke u përdojrë shumë për konsume për pojina politik, jo për me zgjedh e për me pos perspektiv qytetit dhe shtetit, po rrëth ures të Ibret edhe rrëth hopjes e rrëth bashkimit në një form qytetit Mitrovicës, unë besoj që nuk ko shqiptar në ruzullin të kësori, jo vështë Mitrovicë që në Kosovë, që nuk i gëzohet hapjes të urës të Ibret, përshkak që për te jasoj esenciale, ura Ibret është ma shumë emocionale e simbolike, është shumë rëndësishme që ura Ibret të hapet të vazhdën tjetë e hapne, pra më zdojmë veprime që ta hapim e ta mbyllëm, për nëse e hapëm të jemi të sigurt dhe të garantohet perspektiva që të vazhdën tjetë e hapne,